Është një lajm që është konsideruar mrekulli në fakt. Një zonjë 42 vjeçare është gjallë pas 222 orësh. Është nxjerrë gjallë në fakt Flori nga rënojat pas këtij tërmeti të fortë i cili ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Është ndodhur në Turqi zonja në fjalë, sipas mediave turke gruaja u nxorr nga rënojat e një godine në qytetin e Kahramanmaras, që ta themi sakt, aty, po, aty ku ishte dhe epiqendra e tërmetit, ekipet e shpëtimit thanë se gruaja e shpëtuar ka emrin Melike Imanoglu, por kemi thënë që nuk është i vetmi rasti, ka pasur dhe raste të tjera të cilët përgjatë këtyre ditëve të fundit, edhe pse kanë kaluar shumë orë, kanë arritur të dalin të gjallë, edhe foshnje, por edhe fëmijë.